Ndërsa liderët e rajonit zhvilluan takimin e radhës në kuadër të nismës Ballkani i Hapur, komuniteti i biznesit thotë se deri më tani marrëveshjet e nënshkruara nuk kanë prodhuar efekt ekonomik. Eduard Sharka, kreu i sindikatës së fermerëve, sqaron se po anashkalohet edhe marrëveshja e CEFTA-s, pasi s'mund të ketë një treg të hapur pa patur kuota që të mbrojnë prodhimin vendas. Është një propagand politik në interes të disa aktorëve që janë protagonistë të kësaj marrëveshje, por në ekonomi nuk shoh. Bile unë shoh një dëm që i ka shkaktuar ekonomisë shqiptare në sektorin e bujqësisë, sepse me firmosin e marrëveshjes CEFTA-s, parashikohet, në një pikë parashikohet që produktet e subvencionuara të një shteti, kur importohen në një shtet tjetër, duhet të markohen me tarifa përkatëse, sepse është parashikuar që mos japin efekte, se është subvencion, nuk është del nga treguesit e ekonomistë. Pikërisht unë shoh që kjo marrëveshje e Ballkanit Hapur po kërkon të anashkaloj këtë. Si pas ti, nisma ka më shumë karakter politik se sa ekonomik, ndërsa Shqipëria po rrit varsin e saj nga produktet bazike serbe, si që janë drithrat apo qumshi. Që kur u kriju tregu i përbashkëdhënies, u vendosën kuota për shtetet caktura, për prodhimet caktura që janë favorshme për shtetin dhe për komunitetin tërësi. Si mund të bësh ti marrëveshje tregtisë hapur pa kuota, e shkatron bujqësinë shqiptare. I vetmi efekt pozitiv, si pas Sharkës, është lëvizja lirë punëtorve mes tre vendeve pasi janë thjeshtuar procedurat. Duke hequr këto procedurat e lejes punës, e lejes qëndrimit, lehtëson procedurat që të vinë punëtorët tonë që ne s'kemi çfarë të eksportojmë me fuqi punëtore, se ne do fillojmë të importojmë, kemi mungesa tani, kjo është e vërteta e drejtë diellit e ditës. Por mund të vinë studentët serb që të bëjnë kamarierë në plazhe në bregdetin tonë, siç e kam dëgjuar. Pra i vetmi përfitim unë këtë shoh. Ballkani i Hapur nisi të funksionojë në fund të vitit 2019 me Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Deri më sot janë nënshkruar një sër marrëveshjesh me karakter ekonomik, por nuk është bërë një analizë e përfitimeve të mundshme të kësaj nisme.